Edhe pse është 7 mars dhe të gjithë mësuesit në këtë ditë festojnë, mësuesin Sami Domni e gjen në muzeun e shkollës Naim Frashëri. Pasi merr urimet nga mësuesit dhe nxënësit e shkollës, mësues Samiu vazhdon punën e tij të përditshme në muzeun e ndërtuar prej tij. Urimi i parë është për të gjithë trashëmtarët e Shqipërisë, po bën këtë urim tek shkolla jonë, se shkolla e parë zyrtare Shqipe e qelur në vitin 1908 dhe një në më të parët mas mësojnë dhe rrëse korsës. Gjatë bisedës me mësuesin Sami Domni, mësojmë se nga kjo shkollë kanë dalë 6 akademik, dy prej të cilve kanë qënë edhe kryetar të shkencave akademike, e pikërisht ata janë Alex Buda dhe Teki Biçoku. Në këtë shkollë ishtë në zanës në vitet shumë të reshme, si mos Alex Buz, kër erdhe një përshëndetje, tha, unë jam në zanës në shkollën tonë, tha, ju për ju brezhnjëri dhe jenë pare historike në vitë 1916, 17, 18 dhe në vitë 1919, u largohë për në Austri, thot, në që më prindet për të vazhdo studimit. Nga këtë gjashtë, dy janë ishë kërëtarë të Akademisë Shkenceve. Alex Buda i pare ki e themeloj këte akademi dhe të ashtë kohë të fundit dhe të ki Biçoku, profesor, që nuk jetoj. Edhe një statistikë, në Shqipëri janë gjasht, kam dhe pru gjasht kërëtar akademie, nga këta gjasht, tre janë Elbasanës, sa në shëdhe i Lipopa, po s'ka qenë zanës i këse shkolle, po kërëtar akademisë, po. Gjasht të këse shkolle, gjasht kanë pra akademikë. Pasit të tjerët janë prapë në zanës Shutëriki, Kolpopa Parista, Mahirdomi, janë këto Matrit dhe me Qiliku. Edhe që janë me titëj shkencorë dhe me grada shkencore, doktorën e shkencët nëshme ose profesorë.